Më çfarë bëra të zhurmur apo për plasë sertare? Hola. Përshëndetje të gjithëve. Së nuk kam tha njëri që jemi live, kemi bërë një batutë fare. Patë. Ika. Kjo ishte pjesë e kitarës tash. Smarte. Mirëmëngjes, ditë e mbrëmshme. Të duket se jemi live. Jo, nuk ishim live. Veti vetëm një herë këto prapë. Jemi apo nuk jemi live? Nuk jemi live, po. Hajde, nuk jemi live. Hajde. Regjia, jemi gati kur nisim. Në sa sekonda? Po, ke një 20 sekonda që jemi live. Jo, s'kemi nisur akoma. Hajde, regjia, gati. Jemi për transmetim. Ha, bëje. Kemi nisur? Hajde. Po nuk e di. Nuk e di. Nuk Të duket? Të bëjmë ata hapin të paktën. Mos të duket. Mirëmbrëma! Mirëmbrëma të gjithë, le mirëmbrëma Tirana. Ju janë deri nga fundi, jeni gati për fundjavën. Ngrini duart lart. Hajde gjithë bashkë. E ti mbajmë këto si thuar mal. I mbajmë vetë ato prezantimet atë kur të vinë. Jeni gati për fundjavën tuaj. Jemi gati. Ju janë deri duart lart. Mjaft. Të shkërëmoj. Nuk e di do me thëmë. Falim derit regjia. Kështu që si mund t'jetë ndryshe. Bani më ndorë, emisioni mbaron sot në orën 14, në 14:05, pasi ka dalë YouTube, të e keni të prerë në Instagram të Sara. Pa tjetë këtë pjesën? Jo, kjo nuk është pjesa ime preferuar, është ajo pjesa tjetër. Kush është pjesa që Sara Hajde. Lë çdo esencë të programacionit. Ora çdo gjë që thot në emision, çdo gjë që punon për të në Instagram ka rëndësi vetëm kjo gjëja. Jo vetëm kjo gjëja, por me këtë nis. Jo, këta e kemi parë në tani, s'dim gjë tjetër. Nëse doni të gatuani me Sarën, nëse doni që ajo të jetë luga juaj e kuzhinës, nëse doni të jetë mbëlsira e ditës suaj të premte, kontaktoni Chef Brenton. Telefononi tani, merrni një lugë druri falas. Dhe me që jemi me instrumenta muzikor, dhe jemi të shmëndur se është e premte, dhe njerëzit thonë, si vjen zorë atyre që bënë, nuk na vjen, jemi të pasip, Bëj pak atë gongun me tenxhere që njerëzit telefonojnë në 069-92-92, është koha gati? 3, 2... Bravo, ja, pra, bravo, të kjo ishte, ki, bravo, bravo, Gjordeni, kjo ishte, kjo ishte. Marmët. Mendoj që s'ka si ne, okay, s'ka si ne, s'ka si ne. Unë nuk e di këtë këngën më. Tani Brenton me që keshe shumë të bësh protagonist, desmo. Jo, unë kam punë. Dinë nga studio, dinë nga studio, jam punë në bar. E, po mirë se erdhët të gjithë, mirë se erdhët në këtë fundjavë të çmendur të Trokit. Doza e vetë me narkotike që mund të kemi marrë është kënaqësia për të bërë këtë deri në orën 14. Jam unë Sara Gjordeni. Jam unë Ermal Peçi. Është edhe ai Brenton Gjordeni. Brenda Gjordeni. Qa jeni ju të dyja? Brenda Gjordeni. Në të dyja një pak motra. Të të keshë në ladje të. Qa ndollë sot me një transmitim i cili nuk është i zakonshëm? Jo, nuk është i zakonshëm. Kemi 30 minuta shtes pas mbylljes e emisionit, pas i vime dy inserte nga Katerina Zoto, një stiliste e cila risjell veshët në mënyrën e saj, me stilin pak vintage, ose ka ato krimet e saj, dhe me një tjetër nga Spotlight New Generation. Kështu që zjasim pak më tepër se sa ditë të tjera. Aksesorët dëgjues David Geta, po më dalin gjithë ne duke pak si alien, po punë e madhe. Nëse dihet të enten, kuzhina i takoi një shikuese dhe te Katrina Zoto në rubrikën e saj të përjashtme. Çdo sugjerim që bëri në faqen tonë të Instagramit në INTV apo edhe te Katerina në Instagramin e saj, çdo sugjerim për rikrim veshësh, riciklim, bashkimin e dy aksesoreve në INTV vetëm, ajo i mban shënim dhe i riprodhon i risjet të premteve në INTV. Kështu që faleminderit që edhe në rubrikën e Katerinës ju bëni protagonist. Faleminderit edhe New Generation për idet fantastike në Spotlight. Ndërkohë që pjesa tjetër, edhe pse është e përditshme në dukje, ka diferenca dhe ndryshime të saj. Çdo të thotë, nëse e shikoni Sarën çdo ditë me mask, është e vërtet, por çdo ditë ka maskë ndryshe, kështu që çdo ditë cilë, mundohemi që cilëm nga një gjë ndryshe për secilin prej jush. Kemi edhe veshjen. Kemi veshjen, kemi Pamel Senkën, e cila më njëherë pas hapjes emisionit vjen me sugjerimin për veshjen e ditës. Shohim se çfarë ka veshur ajo sot nga butiku Gala. Kemi pas pak rregulla televizive. Se çfarë ka ndodhur? Sepse ne kishim lënë pjatën e peshkut të premteve, po për shkak të asaj çikës me emrin Angela. Po nuk kemi si hapur shëndet. Kishim edhe pak nuhatje nga Entja, por sot e premtja jon. Jo, jo, nuk thash gjë more, si është e premtja jon. Premtja jon ka pak re.
Ore, jo, jo. Pra atë kanë gjetur pak më tepër se ti. Ai, kisha për kohën. Kuptuam. Okej, jo, sot kemi bas peshku, realisht të tërin peshk, kështu që shpirtur ditë, të tërin peshk. Kakaleca, kalamar. E bëjmë kështu. Ajde pak jo mos e shkoj në plan, e bëjmë kështu. Tani si të shkoj merre ti pra me stil se unë nuk lëviz dot. Merre ose ala që ta kujdes për vete. Tasin. Ta kemi për vete, nëse hy. Merre. Kemi fusi një barbecue. Ajo nuk ka edhe ashtu. Është frite, ë? Akoma s'është bë. Jo, jo, është në plan. Është lëfrite. Lëfrite. Shkojmë ne për barbecue, la fundjavu, edhe kështu sot bëj bëj çik vesë skuq me sot. Të ka i vaj që kënë... Sara, nëse... U shëmë bota, ore unë bje eleganca, ore unë bje dhe gentilesa mashkullore. Ka vetëm një mundësit të themi që ti kompliment ke i jesi këto frutat e detit. Si që farë dëdoje? Ti ishe. Si ka më marë? I dalon që farë janë sepi, ka ka letë? Jo, jo, jo! Si mund t'i dalojnë, nuk e ditë. Ma thuaj ti. Shko, njëri është shumë i gjatë, njëri ka shumë këmbë, njëri ka emri ka kalesë, tjetëri shumë i gjerë. Nuk e di se qëfar ka të dhe të datisha. E kuptoni qëfar analize mund të bëj kjo? Jo po thoni ju! Do të datisha si këtë tasë. Këtë më mbaja të gjithë me. Transparente. Kujtës është i gjatë, ka shumë. E kuptoni analizën? Jo po thoni ju. Tani, kjo emision mbaron këtu, nuk ri pa dhe në 14. Kemi dhe një zamajën e cila në bashkohet në studio sot për një bised, për lojrat, për gjithka. Ma e talat në tasin të skondalo, do të që qeshe. Kjo e ka fajnë. Ndë e ka mund, që kam të ishbe u, ide djallëzore. A një zamajën a vjen pas pak në studio, pak e dëmtuar nga Dance With Me, por do të vi ashtu për një program plot dinamik. Mirëte, ne nuk të ta mundojmë shumë. Hikim, shohim pa me senkën, se qëpa ka zjedur. Jo, jo, o pritë të shohim pa me. Qëtua hikim tani? Pritë. Shohim pamelin dhe kthejim me zodiakun, si çdo ditë. Përshëndetje miq, si jeni zgjuar sot? Uroj që sa më mirë. Siç e shikoni, unë sot jam në një kënd tjetër. Duhet ta filloj prezantimin e veshjes së sotme nga ky fundi i cili vjen le të themi në formën e fish damonikës, siç e shikoni, është le të themi me materialin shkëlqim dhe duket mjaft simpatik dhe nga kjo ngjyra e njudës që e tregon shumë këndshëm dhe ka këtë aksesorin e ripit. Kam menduar që ta kombinoj me këtë këmishën shumë simpatike me material shkëlqimi siç e shikoni, besoj se dhe duket edhe nga kamera. Është një këmishë elegante, t'jep atë pamjen e një këmishe serioze, por e kombinuar me fundit duket mjaft elegante dhe mjaft stil. Dhe mendoj që do t'i shkonte për shtatë kombinimit të sotëm. Të pak të nuk shtu e ka menduar, nuk e di se sa do t'jetë në preferencat të tuaja një këmishë t'ilë e kombinuar me një fund pot të t'ilë. Kam menduar që ta kombinoj dhe me këto këpucët shumë elegante stiljeto të zdeza, me tak të hold, shumë fine, që për shtatën njaftë mirë me seriositetin që këmisha ka dhe me sharmin që tregon e fundi. Kështu që më përshkëti provoj. E pra mirë si që shikoni, unë e kam veshur këtë fundin velvet me stilin në fizë amonik që duket shumë i këndshëm dhe me këmishën e zezë, cila shumë serioze dhe shumë elegante, të regon shumë finesë momentin që e vesh edhe me këto stiljetet të mrekullueshme. Besoj se kam bërë kombinimin e duhur për ditën e sot, me një veshje të tillë ju mund të avishni edhe në ndonjë event ose takim të rëndësishëm. Në qoftë se këmisha, fundi dhe këpucët ju kanë pëlqyer, ju duhet të drejtoni me njerë të këputiku gala, sepse vetëm atje mund të gjoni këto robat e mrekullueshme. Bashkë do të ndajemi këtu, dhe do të shihemi nesër, bashkë mirë pafshim. Thuaje, thuaje atë komentin që bërë për Pamelën. Pamela, të kemi gjanë fare, lëri këtë që do të na pusi në divorcë. Që ke ti, që a thashë për Pamelën? Unë isha gati për rock, sot jemi rock. Me atë me Ermalin. Po, po, mi e më gjesë. Jam e dhe në gjumë. Ma thua i ti, nani, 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 nani. E, ndolli gongu, por ne themi prapë, sëpse zyrtarisht
veta pak I surprizuar teksa bëshim gati, kemi bërë një foto kështu gjithë stafi, vetëm naftshut, na erdhën dhe Sara pasaj në shënjë revolte dhe proteste, I shikoni në media tona sociale foton se kush janë njerëzit pas të transmitimi. Dëgjoja që mirë ishte duke folur edhe kishte akoma telefonata pa nisur ky transmitim. Një lajm shumë I mirë që e keni lajtmotiv të përditshëm dhe e dini që Ermali dhe Sara ju presin. Dhe për këtë arsye ndonjëherë them, po pse t'ja kujtoj njerëzve? Po pse t'ja kujtoj kur ata din vet? Por ja që ka edhe njerëz të rinj, ndaj ata të rinj që janë para ekranit, Sara Gjordeni. Duhet të rezervojnë telefonatën e tyre në 0689929246, numrin që u shfaqet tani në ekran. Rezervojeni telefonatën që tani pasi ne hym me kuicin orën 12 deri në 12:30 dhe më pas në pjesën e fundit të emisionit, kështu që ju që nuk na rinj dot në pjesën e dytë nuk ka problem. Mbase po kërkoj shumë, më hengri ky dhethi sot. Mbase po kërkoj shumë, por në një moment të caktuar syri I transmetimit I Perëndis në atë katin e dhuratave mund të kemi edhe një panoramë të gjithë dhuratave rresht që janë shtuar dhe të janë tuajat, ndaj telefononi dhe argëtoni me ne. Është koha për dashin. Të nisim me horoskopin para shikimin e përgjithshëm. Ja nisim me dashin, jeni në fund të një periudhe fantastike që për fat keq do të duhet të mbarojë. Urani që ju kthehet kundër këtë të shtunë ju bën të ndiheni pak I lodhur. Sa I përket dashurisë, mos ngurroni të thoni ato që mendoni për partnerin hapur ndaj tij. Ndonjëherë mbajtja për vete këtyre opinioneve rëndon më keq situatën. Sa I përket punës, çdo gjë rrjedh natyrshëm për ju sot, si prakticiteti apo përpikmëria. Do të keni një ditë shumë të mirë në zyrë. Mirë, shkojmë tek Demi, jemi tek shenja e dytë e zodiakut. Mund të keni probleme gjatë pjesës së parë të ditës me komunikimin me ata që keni pranë, por kjo jo për fajin tuaj. Gjithsesi, përpiquni të jeni pak diplomat dhe të mos jeni zjarrit benzin. Shkojmë tek dashuria, një Venus po lëviz në kënd të favorshëm për ju, ju bën të hapur ndaj eksperiencave të reja dhe flirteve, ndërsa në aspektin e punës e mbyll javën të vetë kënaqur dhe të qetë mendërisht e hëna nis me një tjetër ritëm. Kalim tek binjakët, keni sot një dëshirë të madhe për të dalë dhe për të kënaqur. Fatkeqësisht kjo nuk do të jetë e mundur për shkak të një problemi të vogël që mund të hasni në familje apo diçka tjetër që mund t'ju mbajë lidhur në thonjza. Sa I përket dashurisë, Merkuri ua vështirëson pa komunikimin me partnerin, sidomos nëse keni lindur nga data 11 deri në 18 qershor. Jemi tek puna për binjakët, merrni sot meritat që ju takojnë në punë, sidomos nëse keni lindur në fund të majit. Kjo gjë do t'ju motivojë së tepërmi. Aleluja, sa mirë që ata nuk dolën. Jo, more pse. Dolën. Se ishte shumë mirë, më pse më I dhatë vëmendje. Kishin një orë që e prisnin këtë moment, regjia nuk I shkon tani në fund I shkuat. Po mirë, me që kemi miqë kolegë, ishte një ditë e mirë. Janë të mirë, mirë. Eci me gaforen. Pavarësisht se njiheni, si një shenjë ndjeshme, sot do të rregoni anën tuaj të fortë në çdo situatë. Do të ketë surpriza për ata që janë afër jush. Falënderoj shumë favorizuese për ju do të arrini të zbusni zemrat edhe të personave që nuk ju kanë qejf fare, por ju do t'ja dilni. Ecni me dashurinë, jeni në një pikë shumë të mirë në lidhjen tuaj, por mashallah thuhet në këto raste, mundohuni që me gjestet e vogla që ju karakterizojnë ta zgjasni sa më shumë këtë situatë, se na ambërsoni edhe ne që jemi pranë jush, jo për gjë. Kujdes nga një lindur në shenjën e shigjetarit. Kujdes, kujdes, kujdes. Ky mund t'ju doj të marri kreditet e punës suaj. Punoni ju fort. Tipik e shigjetar. E keni arritur ju sot jeni kështu, njeriu më produktiv. Jo, thot ai jam unë. Ky shigjetari që ka... Je kurios për Luanin. Eci. Shkojmë tek Luani, një premte e qetë, pa shumë dëvit, pa pritur apo planet prishura. Me një uran që ju favorizon, do të keni mundësin të kryoni misi të reja këtë fundjavë. Kalim tek dashuria, mbaj një pranë shenjat e aerit që doni të nëse doni të kryoni një lidhje këtë muaj, pasi do të ndiheni më komod se me çdo lloj shenje tjetër. Sa I përket punës, nëse jeni e prorë, bëni kujdes të kushtoni vëmendjen e duhur çdo dokumenti që ju bie në dorë. Ah, dokumentat shqiptarët mes dokumentave të tokës, të pronave, çdo ditë po dëgjojmë lajme që absolutisht nuk na bëjnë të ndihemi mirë, por kjo është jeta. Eci me vigjëreshën, mund të ndjeni pak të lodhur Sara Gjordeni, ama një surprizë e bukur në pjesën e dytë të ditës do të bëjë taroni jo vetëm lodhjen e të premtes, por të gjithë javën. Po sa mirë. Kush do t'ja bëjë këtë surprizë, nuk e dim. Ecim tek dashuria, keni kohë që kërkoni shpirtin tuaj binjak, mos kërkoni vendet e gabuara, e keni shumë pranë. Shumë pranë. Shumë pranë. Sa shumë pranë? Shumë pranë. Po përgjithësia në këtë zyrë jeni ju. Kush? Shumë pranë. Çfarë ndodh me punën, me pak kreativitet sot, do e shihni se mund të zgjidhni çdo gjë e çdo situatë që ju vjen kështu. Rreth, e rrotull, vërdall, lart. E di pse e ndërpreve tani horoskopin. Do të lancojmë atë për çapin? Jo. Po çfarë? A,
Atë brit... Atë britsjarë, në specifikova, atë britsjarë. Në 69 mund të zidhin këtë kuic. Atë... Po në 92, 92, 6, 4, 6, që mund të bëjmë? Atë britsjapin, është Armiri, shok Armiri. I cili na sjedh instruksionet e palestrës për të mbajtë trupin sa më të mirë në formë fizike. Ka disa ushtrime që asë qunë atë nuk i bëjnë dot. Përshirë dhe mua, kuptohet kjo. Edhe pse i provojnë, i provojnë, në kohë që i bën Armiri, bën e këta këtë në studio. Sa e letë kjo, kur i themi Brendonit bëhe, reklama. Ne shkojnë tani edhe bëhemi gati në palestrën e Trokit. Trokit edhe ti, edhe bëhemi shumë. Falinderit. Përshëndetje, jemi në rubrikën e fitnessit. Për sot kemi përzgjedhur 5 ushtrime dhe do përqëndrohemi vetëm te pjesa sipërme e trupit. Do kemi një ushtrim supesh, një ushtrim shpine, një ushtrim gjoksi dhe dy ushtrimet e fundit janë për krahët, më ndiqni. Ushtrimi i parë për sot do jetë për muskujt e supeve dhe do nevojiten dy pesha. Pozicioni fillestar do jetë këtu dhe ngadalë çojmë krahët lart dhe kalojmë sërish në pozicionin fillestar. Ushtrimi do jetë me 12 përsëritje dhe me 3 sete. Ushtrimin e parë që ishte për supet e mbaruam, tani kemi ushtrimin e dytë që është për muskujt e shpinës. Ushtrimi i dytë për sot është për muskujt e shpinës dhe do kemi sërish nevojë për dy pesha. Gjithmonë siguroni që shpina të jetë drejtë, përthyjmë pak gjojtë, do jemi në këtë pozicion, do shtrim kratë dhe nga dalë do i ngrejmë lartë. Do qëndrojmë këtë pozicion një sekundë, pasaj do ulemi sërish në pozicionin fillestar. Ushtrimi do jetë me 12 përsëritje dhe me 4 sete. Dhe muskujt e shpinës i mbaruam. Tani kemi ushtrimin e tretë, që është për muskujt e gjoksit. Ushtrimi i tretë është për muskujt e gjoksit, do nevojiten sërish dy pesha, gjithashtu do nevojiten edhe një stol ku të shtrihemi. Nëse s'keni stol, mund ta bëni edhe nga toka, nuk ka asnjë problem. Ushtrimin e gjoksit të mbaruam, tani kemi dy ushtrime që janë për krahët, për bicepsin edhe për tricepsin. Dhe ushtrimi i katërt do jetë për muskulin biceps që ndodhet në pjesën e përparme të krahut. Do nevojiten dy pesha. Pozicioni fillestar do jetë tokë, krahët duhet të qëndrojnë të shtrira dhe pastaj kalojmë në këtë pozicionin tu. Rikthehemi sërish në pozicionin fillestar dhe do vazhdojmë kështu. Ushtrimi do jetë me 12 përsëritje dhe me 4 sete. Dhe ushtrimi i fundit për ditën e sotme është për muskulin triceps që ndodhet në pjesën e pasme të krahut. Do nevojitet vetëm një peshë dhe do kalojmë në këtë pozicionin këtu. Krahun tjetër do vendosim të rrotë dhe do nevojitet rrotë. Pastaj do kalojmë sërish në pozicionin fillestar. Ushtrimi do jetë në 12 përsëritje secili krah dhe në 3 sete. Dhe dy ushtrimet e fundit që ishin për krahët i mbaruam. Me çka që ishte për ditën e sotme, ju uroj një fundjavë të mbar, do shihemi sërish të hënën. Miropafshim. Faleminderit Armiri. Të vështira. Kësaj herë ishin të vështira. Unë do t'i bëj atë. Kam përshtypjen se ishin më shumë për çuna. Okej, mirë.
Jemi në pjesën e dytë të zodiakut, ka të tjera shenja dhe ne vijojmë Peshorën. Hajde. Plutoni dhe Neptuni sot bëhen bashkë për t'ju dhënë fatin që kërkoni në fushën financiare. Pritet të merrni vendime të mëdha këtë fundjavë, ndaj mund të themi se nuk do të bëni as pak pushim. Sa i përket dashurisë, mos i vendosni shpresat tuaja në një person të tretë për të krijuar një lidhje me personin që dëshironi. Rrituni dhe merreni vetë situatën nën kontroll si dikush. Puna, Marsi ju bën pak më agresiv se zakonisht në ambientin e punës, bëni mirë të tregoni mirë kuptim. Nëse ka një njëri që e pret fundjavën ashtu si që duhet, me argëtim, pa fund është shënja e rravës. Ku jemi në të njërë? Akrepi. Jemi të akrepi. Akrepi është gati për argëtim në këtë fundjavë, shënjë që fa ndodhë pak me jetën sentimentale. Nëse keni lindur nga data 31 tëtor, deri në 9 tëtor, ka shumë mundësi që këtë fundjavë të takoni dhe këtë që mund t'ju impresionoj, por jo, do më të shmërisht, mund t'kloni një lidhje me të ore të përqen t'ju ajo. Po, ore, ke qef, po, por, kaq, është thjesht një sugjerim fundjave. Në aspektin e punës, si rrallë herë, nuk do të meni parasysh fjalët që fiten për ju. Një mërkurë pozitiv ju bën më diplomat se zakonisht, bravo të qofë. Kështu duhet jemi të gjithë. Ecim! Kemi vetëm 2 ditë që jemi futur në shenjën e shigjetarit, kështu që normalisht që presim lajme të mira për shigjetarin këto kohë. Hajde, gishtat për shigjetarin. Jeni ju ata që merrni vendimet për jetën tuaj dhe jo të tjerët. Këtë ua bëni të qartë ndoshta edhe në një mënyrë pak agresive atyre që fusin hundët me thonjza në punën tuaja. Sa i përket dashurisë, pas disa ditëve jo fort pozitive në anën sentimentale, me një diell që më në fund kalon në shenjën tuaj, do të mund keni aftësinë për të shprehur vërtet, ashtu siç e ndjeni pas një rezervë. Jemi tek puna për shigjetarin, kaloni më pak kohë duke bërë fjalë me kolegët dhe qëndroni përballë punëve që ju qëndrojnë mbi tavolinë. Brici Japi, mos u merrni shumë me fjalët që thuhen rreth rrotull, për rreth jush, para mbrapa, majtas djathtas, lart e poshtë. Me qetësim tuaj do dini t'i kaloni këto fashe theme dhe mos lejoni të ndikojnë në këtë të premte. Është e premte, bëhemi gati për fundjavë, kështu që lërini më njan. Çfarë ndodh me dashurinë për ju? Nuk ka gjë më të rëndësishme për ju se sa partneri apo partnerja juaj. Do të bëni atë qendrën e botës duke mos dëgjuar asnjë kritikë për të dhe asnjë fjalë të keqe që vjen nga jashtë. Që ka e gjitha me fashe theme dita për Brici Japin. Në aspektin e punës, nëse jeni e plor, mos nguroni të tregoni më tolerant ndaj një çështje që po diskutohet në ambientin tuaj të punës. Nëse jeni e plor gjithmonë. Afrohemi fundit të zodiakut me shehin e ujorit. Keni sot çdo gjë nën kontroll përveç se melankolisë suaj që ju ka kapur që prej ditës së martë kur Urani hyrë në shenjën e gaforrës. Një ditë e cila rezervon shumë të papritura, nuk specifikohet të mira apo të këqija, kështu që sa i përket dashurisë mos qëndroni të ftohtë përballë një situate që përfshin partnerin tuaj sepse mund të luani rol kryesor për zgjidhjen e saj. Jemi tek puna për ujorin me një mërkur në krahun tuaj, përmirësohet komunikimi me kolegët, çka do të bëjë që edhe cilësia juaj e punës të jetë shumë më e mirë. Sugjerimi i fundit për peshqit, qëndroni larg binjakëve. Keni pasur ditë shumë të ngarkuara, por edhe fundjava do të jetë me një dozë të lartë të stresit. Në aspektin e ndjenjave, një Venus shumë pozitiv favorizon njohje të reja dhe shanse. Të dyta, mundoni, mendoni mirë se kujt ja jepni këto shanse në aspektin e zemrave. Çfarë bën zemra? Fa e puna jon. Përfundoj me jetën profesionale, një projekt kërkon patjetër kreativitetin tuaj, mos prisni më gjatë, por përvishni mëngët. Unë që të përveshta, unë tani jap krahët kësaj. Dorën, jo krahët. Jap edhe krahët, dhe këtë mërëp. Eja. Të ta bësh vetëm. Klasifikimin? Hajde. Po, më, hajde. Atëherë nisim klasifikimin në shenjave të zodiakut, nga shenja më me pak fat, në shenjën më me shumë fat. Dhe të... Pse erdhe njërë? Pse erdhe? Pse erdhe? Pse? Ditën e sotme, të ditës e sotme. Zotria juaj. Hajde nisim, shojmë kush është shenja më me pak fat e ditës. Vëndi i dymbë, hapet qjelli për mua. Shigjetari. Në vëndin i 12 shigjetari për të shkuar tek 11-a. E dija. Jo, nuk kemi për surpriz. Në vëndin e 10 kemi gaforën dhe në vëndin e 9 kemi shenjën e demit. Kemi nga shenja më sterë, më zite, ka edhe me fatë në këtë premte. Në vëndin e 8 peshqit. Jeni shumë nervos, kujdes me stresin. Në fundjavë, shkojmë tek. Brici Japi në vëndin e 7 dhe në vëndin e 6 kemi akrepin. Akrepi duhet të ishit pak diplomat sot, shkojmë tek vendi i 5. Ujori, mendova se do e thoje ti. Vendin e 4 kemi dashin. Dhe jemi tek 3 vendet, 3 shenjat më me fat në këtë premte. Binjakët. Okej, okay, komplimente. Është njësoj si klasifikimi i diesh, nuk duhet apo jo. Komplimente, çuna, faleminderit. Mendova se do ishte pak në fund. Peshorja në vendin e parë. Peshorja, bravo. Kujdes kamrën Peshorja. Edhe ne, edhe ne. Do të dalë peshorja e parë. Ishte një fundjavë jo aq e mirë për ty, ishte
Cop-cop, nga e marrë taktik, kam qënë cop-cop. Cop-cop, kemi qënë aurime, u përqafua, të puthët të javë, ja, ja dollët, që në këtë të premte të ishit, në vëndin e tret ishin këta. Po, në vëndin e tret. Në vëndin e tret, vëndin e dytun, vëndin parë Peshorja. Ky është debati që gjithmonë është në një kafe, aty ku ndiqemi edhe në barët e Tiranës, në një ambient klasë, dikush na ndiqte nga leksioni, kishin hapur laptopin dhe ishin aty. Po mos e bëni atë. Bëjeni, bëjeni. Jo, mos e bëni atë. Kur zysha është pak e mërzitur, bëjeni, na shikoni në Trokit, mjaft, ja, se mund të shohin edhe ty ata s'duan as audio fare. Nuk ka problem, nuk e justifikon fare kjo gjë. Moj ti. Mos e bëni në leksion. Bëje, bëje, audiencë duam ne, jemi kështu egoist në këtë sens, bëj shaka, ne do të shkëputemi për fare, jo, se jemi deri në orën 14 sot, mos haroni, mos u largoni në orën 13:30, por deri në orën 14. Deri atëherë, Sara. Kemi rubrikat e tjera, një prej të cilave është ajo e maskave, të cilat ne i përgatisim në shtëpi, shohim këshillat e mia. Dhe rikthehemi më pas me kuzhinën dhe Brentonin. Mask më të thjeshtë se sa e sotme, nuk kemi bërë asnjëherë tjetër deri më sot. Kemi vetëm 3 ingredientë në tavolinën tonë, siç e shihni, është ujë ngrohtë, mjalti dhe pak avokado. Kjo mask aplikohet pasi të keni bërë avull në fytyrën tuaj dhe poret janë të hapura. Funksioni i saj kryesor është ushqimi i lëkurës dhe tonifikimi i saj. Për ata që nuk e dinë, tonifikimi është ai procesi i shtrijes së lëkurës, e cila na bën lëkurën të duket shumë e re dhe shumë e freskët. E nisim si gjithmonë me masën më të ngurtë, siç është në këtë rast avokadoja, të cilën e shtojmë në tasin ku do të punohet e gjithë maska. Kemi marrë këtu diku tek një lugë gjysmë gjelle avokado të shtypur, sigurohuni që të mos lini asnjë avokado copë të madhe, dhe hedhi mjaltin, i cili është gjithashtu një lugë gjysmë gjelle. E përzim së bashku dhe nëse e shohim që masa është kremoze sa duhet, atëherë i lëmë ashtu siç është. Nëse shohim se ka nevojë për pak ujë të ngrohtë, mund ta shtojmë. Në këtë rast e shohim që maska është në kremozitetin e dur dhe ka krijuar vetë një masë homogjene, ndaj uji është i panevojshëm. Vetëm me këta dy përbërës që mund të keni një krem në thonjza të bërë vetë në shtëpinë tuaj, pa shumë shpenzime dhe që funksionin kryesore ka, si që tham, ushqimin e lëkurës. Mund të përdorni sidomos në dark pas një ditë të lodhshme, paktën për personat që përdorin shumë make-upin gjatë ditës është ideale. Mund ta mbani diku tek 20 deri në 30 minuta që edhe lëkura të bëj përthithjen komplet të gjithë vitaminave dhe antioksidantëve dhe më pas ta lani me larsin tuaj të preferuar dhe të aplikoni hidratuesin. Kjo që kemi përgatitur në këtë tasin e vogël është një çuditërs më vete. E tham që mund ta aplikoni në lëkurë që sapo i keni bërë avull në mënyrë që të gjitha antioksidantët dhe gjithë vitaminat dhe të gjithë enzimat e kësaj përzierjeje të thithen sa më mirë nga lëkura. Unë uroj që ti keni mbajtur ingredientet shënime edhe pse ishin vetëm 2, mjalti dhe avokadoja, ishte dhe ujë ngrohtë që duhet ta shtonit nëse shihni që masa ishte tepër e ngurtë. Ti keni mbajtur shënim apo ti keni mbajtur mend dhe ta aplikoni këtë mask në fytyrën tuaj pasi është vërtet efikase. Shihemi puntatën tjetër.